Po ja u thom do fjalë t'vërteta n'dreq e prishne shkoi jeta. Me Jugosllav e pat me ba sistemin bukur shumë ja u pa me sherrin, atëherë me rus u vllaznuem, sistemin e tyre e ndërtuem, edhe me ta e ndam rrugën atëherë te Kina na u fugem. Edhe këta si të tjerë na e kushtuen bukur shtrejt, atëherë ra komunizmi e na e mbrrini pluralizmi. Në krye të shtetit erdhën do virana që ma të zi s'i bon nana. Çdo gja të mirë që e pat shteti e ndanë këta në mes veti. Çka nuk mundën me grabit për pak lek e kanë shit, çdo uzinë e rrenuen e punëtorët i dëbuen. Armet e ushtrinë e shkatrruen, skema të ndryshme ata ndërtuen, ja morën lek krejt miletit edhe xhamen ja banë shtetit. U kallt vendi e i dal tymi, tha një herë një far trimi, Nese unë s'jom i pari përparim mos pas shqiptari. Atëherë briti një burri tjetër, unë tha jom ujk i vjetër, nese unë s'jom lider, në këtë vend do të bëj veç sherr. Shumë herë u ndrruen pozitat, në krye të vendit gjithmonë banditat. Nuk e përmenda Bretin se edhe ai e ka shit shtetin. Nuk e di si met me gjallë kësaj hajnie ty i ba ballë.